Tani vendin na i thot që jetoni në Norvegji, po nga Shqipëria nga cili vend jeni? Nga Vlora. Jeni nga Vlora. Ju merr malli për Vlorën? Më merr shumë malli për Vlorën, unë mundohem që të paktën dy herë në vit jem të vizitoj familjen dhe qytetin, kështu që jam çdo vit e vizitoj me shumë mall çdo herë. Tani, kur vini vit për vit, si ju duket Shqipëria? Ka ndryshuar, po përmirësohet, si duket Vlora? Më duket sikur është përmirësuar shumë, çdo vit edhe më shumë më pëlqen. Faktikisht në periudhën që unë vi është pak fluks edhe është pak rëmuj, sepse jam zakonisht çdo verë, por më pëlqen shumë, sidomos infrastruktura është përmirësuar shumë. Është bërë shumë, shikon në zhvillim çdo vit. Në qoftë se keni dy fotografi, si e latë Vlorën kur ikët dhe si e gjetët, çfarë mund na thoni pak më shumë në këtë optik që ju e keni parë? Është një ndryshim shumë i madh. Në 12 vjet duket si një qytet tjetër. Nëse nuk do kisha pasur mundësi çdo vit vija, ndoshta nuk do e njeha ashtu shumë sa ka ndryshuar. Shumë më mirë, patjetër. Nëse ne qëndrojmë pak tek pjesa e Vlorës dhe më pas ju për çfarë keni studiuar, si ka nisur rrugtimi juaj drejt arsimit? Po, atëherë unë kam jetuar në Vlorë deri në moshën 18 vjeç. Më pas jam zhvendosur në Tiranë për të studiuar në Fakultetin e Shkencave Sociale, ku dhe kam përfunduar 3 vite atje, studimet bachelor për punë sociale. Në vitin e fundit të studimeve, si pasoj e një bashkëpunimi me një organizat jashtëqeveritare, kam marrë pjesë në një projekt, ku dhe kam aplikuar për studime në Norvegji, bazuar në këtë projekt. Dhe ne kemi qenë 4 studente shqiptare që jemi përzgjedhur dhe kemi fituar bursë studimi. Atje kam studiuar fillimisht 4 vjet me bursë dhe më pas ka vazhduar studimet për shkenca mjekësore me specializim në logopedi. Pra, ju këtu më thënë keni fituar një bursë nga një organizatë, më pas keni vazhduar studimet në Norvegji. Po, bursa ka qenë nga shteti norvegjez. Shtet thjesht organizata ka qenë ndërmjetësuese. Bursa ka qenë nga shteti norvegjez. Më pas, kur keni vajtur në Norvegji, vështirësit me përballjet, përshtatjet, si ka qenë? Ka qenë, do të thoj, e vështirë, por ndoshta jo dhe aq e vështirë sa ndoshta shumë studentë të tjerë hasin, sepse duke qenë se unë isha me një projekt specifik, shumë kishim ndoshta pak më shumë lehtësira se studentët e tjerë, pasi banesa, të gjitha ishin gati kur ne kemi shkuar, nuk na është dashur të merremi me asnjë procedurë në universitet, thjesht kemi shkuar dhe gjithçka ka qenë gati për shkak të këtij projekti dhe bashkëpunimi, po sigurisht sfida ka shumë. Norvegjia është një vend shumë ndryshe nga Shqipëria në shumë gjëra, po sidomos e para që unë personalisht kam reaguar, ka qenë ndryshim i madh i klimës, koha, distanca me Shqipërinë, kështu që sigurisht që ka pasur sfida. Greta, ju kaluat nga shkencat sociale në shkencat mjekësore. Si u bë ky kapërcim? Për shkak se unë flas në Shqipëri, ka qenë jashtëmase e vështirë bile ata e ndani në shoqërore dhe shkencore dhe ishte pa mundur kapërcimi dhe të hasin 100 vështirësi. Si ka qenë e mundur ky kapërcim në Norvegji, çfar masash lecuse ka pasur, sepse ajo çfar pashun edhe në përshkrimin të klibri juaj, edhe atë çfar ju thot vetë, duke qenë se ju keni mbaruar shkenca sociale, tashmë si e gjetët vetët në shkencat mjekësore? Po, në fakt, unë kur kam shkuar me bursën e studimit, kam studuar terapi okupacionale, ky ishte projekti, dhe pasi... Sjaroja qytetarëve, më sjaroni dhe mua, sepse me terma duhet kuptojmë pak më shumë çfarë është terapia. Po, terapia okupacionale është një degë e cila është aq sa e shkencave sociale, aq sa po ashtu edhe shkencave mjekësore. Por mënyra si funksionon në Norvegji është pak ndryshe, sepse nuk është aq e ndarë kjo shkencore shoqërore, po është më shumë e bazuar në bazë të krediteve. Për shembull, pavarësisht se unë studioja terapi okupacionale dhe kisha dhe lëndë shoqërore, nëse ke rreth për shembull 90 apo mbi 90 kredite në shkencat mjekësore, mund të kalosh dhe të aplikosh për të studiuar për shkenca mjekësore. Është më shumë e bazuar në bazë të krediteve, notave, po edhe të eksperiencës jetësore, ti paraqet edhe një CV, ku ke punuar, unë punoja njëkohësisht që isha studente, kam punuar në sistemin shëndetësor, kështu që nuk është i njëjti sistem në Norvegji për të kaluar në studimet nga ato shkencore, shoqërore në ato shkencore. Kishte vështirësi në fakt kur studioje dhe punoje?
si koordinoheshin, si e gjeje kohën për të dyja këto, sepse energji e madhe kërkohen, fakt edhe kur studion, po edhe kur punon anën tjetër. Po, ishte e vështirë, madje përditshmëria ishte në një pjesë të madhe të kohës e fokusuar vetëm te studimet dhe puna. Prandaj duhej që ato pushimet vjetore ti shfrytëzoje për hobit e tjera, për të takuar familjen dhe udhëtime. Kështu që ishte e vështirë sepse pjesa më e madhe e ditës ishte pas shkollës punë, një punë merr një energji të madhe dhe sigurisht ishte e vështirë. Në fakt për sa vite, 4 vite që ju keni ndjekur këto studime, edhe keni punuar dhe keni vazhduar studimin. Vitin e parë kam qenë gjuha norvegjeze, studimi i gjuhës norvegjeze dhe 3 vite ishin studime. Qatë vitit parë unë jam fokusuar vetëm tek gjuha, nuk është se dhe njëkohësisht kisha dhe bursë, ndërsa që pas vitit parë kam punuar pa ndërprerje gjatë gjithë kohës që kam qenë në Norvegji. Aktualisht në Norvegji, në cilin qytet jetoni? Unë jetoj në Oslo. Në Oslo, do me thëmë pra shqiptarët ka një lokopede në Oslo që mund të gjejnë. Po. Të doja në fakt të flasim pak për libri, unë dojë të bëhe një përmbledhje që edhe teleshikusit, por dhe mi që në ndjekin këtu ndritare, të kishin një informacion bazë, por të doja ndaloja pak në bikë të libër. Si lindi ideja për të shkruar këtë libër? Ashtu si kurse dhe përmënda fillimisht, ka qënë për shkak të kontaktit që kam pasur me logoped në Shqipëri dhe nevojës që këtu ka pasur për më shumë informacion bi disleksin. Fillimisht, ashtu si dhe përmenda më herët, unë fillova kisha disa trajnime në bashkëpunim me shoqatën e logopedve shqiptar mbi temën e disleksis dhe më pas, gjatë periudës pandemis faktikisht, ishte periuda ku unë përdora më shumë kohë për të ulur dhe për të shkruajtur këtë libër. Dhe është dashur disa vite, në fakt, libri është shumë i bazuar në eksperiencën time të punës, por edhe në studime internacionale, për qënë sa më, jo vetëm i bazuar në eksperiencë, por edhe akademik. Në fakt, qëfar më në thua është pak më shumë, në përshëmull tek përmbajtë, thua qëfar është disleksia dhe përqyetarë, qëfar më në specifikosh pak më shumë bi këtë diagnozë? Atëre, disleksia, për të thënë shkurtimisht, është një diagnozë e cila ka të bëjë me vështirësitë në të lexuar dhe shkruajtur. Personat të cilët kanë vështirësi, ato janë të niveleve të ndryshme, por ajo që është e përbashkët është që personat që kanë vështirësi nuk kanë vështirësi të tjera kognitive, pra nuk do të thotë se vështirësit vinë për shkak të një problemi apo diagnoze tjetër, zakonisht në qofse kur ne diagnostikojmë disleksi, mundohemi që t'i mbyllim mundësit që vështirësit me të lexuarin të vinë për arsye të tjera. Pra, disleksia diagnostikohet në atë moment kur ti shikojnë që personi nuk ka asnjë vështirësi tjetër të madhe, probleme gjuhësore, apo problematikat të tjera, nuk ka vështirësi në të mësuar, nuk ka vështirësi në të nxënë, por është një problem shumë specifik vetëm me të lexuarin dhe shkruajturin. Dhe ajo që vjet re është probleme me rrjedhshmërinë në të lexuar, probleme drejtshkrimore, gramatikore, por sigurisht në bazë të moshës vështirësit janë të ndryshme. Për fëmijët, vështirësit janë të një niveli tjetër, për të rriturit, pas me eksperiencë, vështirësit ndoshta dhe minimizohen. Në fakt, ky libër e trajton thellësisht, është një libër që mund ta marri, do të thënë mund t'i përkasi vetëm botës akademike, apo mund ta marri dhe një qytetar i thjeshtë dhe mund të kuptoj pak më shumë mbi çështjen e disleksisë? Libri mund të blihet nga një qytetar i thjeshtë, i cili do të mësoj më shumë mbi disleksin, mund të përdoret nga prindrit, cilët kanë fëmijë që kanë vështirësi në të lexuar dhe shkruajtur, por sigurisht edhe për gjithë profesionistët, është një libër që mund të përdoret shumë mirë edhe në fushën akademike. Është i ndarë në rreth 8 kapituj, por ka edhe një pjesë të dytë e cila është më shumë praktike dhe mund të përdoret nga profesionistët, si për shembull logoped, punonjës social, psikolog shkollor dhe profesionistë të tjerë. Sigurisht një fushë tjetër, edhe mësuesit për shembull, është pa tjetër shumë e rëndësishëm që të dinë më shumë për disleksin. Dhe sugjerimi im do të ishte që shkollat, në qofë se gjitha shkollat do kishin një libër, dhe ndihmonin shumë nxënësit, sepse si pas studimeve mendohet që minimalisht rreth 10% e popullësis ka diagnozën e disleksis, pavarësisht se ajo nuk është e diagnostikuar. Dhe në qofë se do të mendojnë në një klasë me 30 nxënës,
mendohet në bazë studime pse 3 prej tyre do të kenë disleksi. Pra nëse shkollat do të kishin më shumë informacion rreth disleksisë dhe gjithë mësuesit do kishin mundësi që ta lexonin, mendoj se do i ndihmonin shumë nxënësit sepse aty në libër paraqiten shumë edhe shumë fokus te praktikiteti dhe si mund të ndihmojnë, çfarë mund të bëhim për të ndihmuar persona që kanë disleksi, jo vetëm se çfarë disleksia është. Greta, ky libër është përkthyer, domethënë është vetëm gjuhën shqipe apo është përkthyer dhe anglisht? Jo, ky libër është vetëm në gjuhën shqipe.